Para disa muajsh në Kroaci, gjatë një demonstrimi pajisësh të zbulimit të metaleve, janë zbuluar një sasi monedhash dhe objektesh që datojnë që nga periudhët e lashta deri në mesjet. Kanë qenë arkeologët e muzeut komunal të Vinkovçit që zbuluan depozite të shumta në pjesën lindore të vendit. Në total janë zbuluar 106 monedha të ndryshme bronzi dhe mes tyre ndodhesh edhe dy monedha argjendi të Dyrrau dhe Apollonisë. Nga Durrësi, si qendër e madhe tregtare, këto monedha pas emetimit janë përhapur në të gjitha tregjet e Mesdheut. Monedha të këtij lloji kanë zënë afillën që në shekujt e 76 para Krishtit në Durrësin e sotëm dhe Apolloni, Pojani i Fierit. Janë pikërisht monedha të kësaj periudhe, të cilat shënojnë dhe piknisjen e historisë së koleksionimit të monedhave për qëllime numizmatike. Monedhat e argjendit dhe të bronzit dëshmojnë për një ekonomi të fortë të këtyre qyteteve. Monedhat e këtij lloji janë diferente në emetimin e prerjeve, por edhe në pozicionin e lopës së dviçit. Tipet e monedhave që i përkasin prerjeve të Durrësit janë rreth 27, ndërsa ato të Apollonisë 15. Për vlerësimin e këtyre monedhave të rëndësishme për kohën, flasin dhe studiuës të huaj, të cilët vërejnë se Dyrrakiumi i lashtë ishte port i rëndësishëm në Brigjit Ilire, si dhe kishte lidhje tregtare mjaft të fuqishme me Brindizin dhe Greqinë e Veriut. Kishte doganat, si dhe bëje stampimi monedhave të qytetit, që janë gjetur deri në vise të largëta të pellgut të Danubit, përfshirë dhe monedhat e Kroacisë.